Boni farë trendi dhe sësh s'na kohi e neve si u thesë politikë me folë bardhë dhe zi, dhe nuk është të vërtet kjo përshamu që sa po e tha Zoti Gjini, kur ta zonë ministrinë cilën u dheje që unë, kanë u dhejtë cilë t'i kanë dhe kandidat për deputet në listën e tyne, dhe sigurtisht të vërtet që ka pas nepotizëm, ose që ka pas shkarkime, ose që ka pas emrime politike, na pas këm pas mi hekë dhe këta të LDK-s dhe këta TK-s, ndërsa të gjithë janë ende në pozicionet që kanë qenë, janë bile në disa raste edhe të avancuar. Po, unë nuk e di që është mujë me pritë qeverisjet mirë për atyne që kanë instalu modelën e qeverisjes me durë në gjepa.